Me gjithë përmirësimin e përkohshëm të motit dhe ndërprerjen e rreshjeve, lumet që rrethojnë Shkodrën së bashku me liçenin vazhdojnë të shkarkojnë sasi të mëlla ujin në zonën fundore të Nënshkodrës, duke rritur sipërfaqen e përmbytjes kryesisht në njësitë administrative të anës së malit dhe atë të daqit. Gjatë orëve të natës, liçeni i Shkodrës doli nga shtrati i tij, duke përmbytur lagjen turistike të Shirokës dhe një numër biznesesh që gjenden në brigjet e tij. Sasia më e madhe e tokave të përmbytura është në njësinë administrative anamalit, ku gjendet edhe fshati Obot, i cili prej 19 ditësh vazhdon të jetë i rrethuar nga uji. Shumë e vështirë. Jam i mërzitur shumë. Unë për vedi e për bashkëshatarët e mi, që jetë të zilu. Zdoj që është në ujë. Sikur na edhe komplet ona, pa mërësi se janë shpijet dokë, ekonomina ka në ujë. Gjatë natës dhe ditës sotme, situata është përkeqësuar edhe në njësinë administrative të Daqit, ku uji ka dalë në rrugë dhe ku janë përmbytur 940 hektar tokë bujësore, ndërsa 55 banesa gjenden të rrethuara nga uji. Banorët shprehen të shqetësuar për prurit e mëlla të ujit dhe fajsojnë korporatën elektroenergjetike për shkarkimet nga hidrocentralet e kaskadës së Drinit. Jena mundu domethënë të duru, po nuk dim se ato shkarkimet i kanë bërë shumë lloja, sidomos mram ka pas 30 cm rritje këto. Shive që kam luë dhe si përfasin e doks, me gjithat milat. Por administratori i Keshit, Benet Beci, thasod se me gjith prurit maksimale të lumit Drin, gjatë muajt janar, situata në kaskadën e Drinit është normale dhe se shkarkimet janë brënda normave, duke mos ndikuar në përmbytjet e në Shkodrës. Deri tani kemi treguar dhe kujdesur që mos kemi shkarkime, të kemi shkarkime minimale. Momentalisht janë 500 metra kub në sekund, shkarkimet në vaun e des për te i prodhimit. Për mendimin ton, ajo ka një impact zero në momentin e përmbytjeve që ka poshtë, dhe ne do më vazhdojmë të mbajmë këto dhe disa ditë, sa të kemi mundësi që të mos ndikojmë fare në përmbytjet. Shkarkimet e hidrocentralit fundor, ati të vaut e des, arritën sot në 930 metër kub ujë në sekund, 430 nga prodhimi dhe 500 nga portat e hidrocentralit. Si pas Keshit, ky nivel shkarkimesh nuk dikon në zonën e Nënshkodrës. Për zërin e Amerikës, nga Nënshkodra, Pëllumsulo.